unë sot do ta them të vërtetën. Po, thotë qëndroj pranë asaj deklarate. Nuk do të qëndroj pranë. Nuk do të qëndroj. Nuk do të qëndroj pranë asaj deklarate. Atë deklaratë në polici e kam bërë në marrëveshje me Naimin. A mundesh me na spjegu cila ka qenë marrëveshja me Naimin? Marrëveshja me Naimin ka qenë, po. Jam kon n'dijeni pak a shumë për këtë veprën penale për cilën akuzohem tash, por asnjëherë nuk ka tregu kush është personi. Por asnjëherë nuk ka tregu se kush është personi. Edhe më ka thonë veç ki me marrë përgjegjësi ti, kurgjo tjetër. Po. Naimi më ka thonë. Unë pa u bo 2 vjet nxerri prej burgit, ti e din çfarë pushteti kam. Me fjalët Naimit, qysh më ka thonë Naimi mu, ka thonë se është n'dijeni edhe Behgjet Pacolli për këtë rast. Mos përmend emna. Vetëm pak, avokat, mos u përzini në deklarim. Qysh më ka thonë Naimi, ti e din çfarë pushteti kemi. Na më ka thonë, nuk ka shansa me nejt më shumë se 2 vjet në burg. Edhe më kanë ofru pare, edhe më ka ofru punë, Ka me 1300 euro rrogë, më ka ofru me një kerr G-Class 3 se janë. Po? E tani, unë e kum thonë, parafërsisht më kallzu kush personi, tha s'ki nevojë ti me ditë kur gjo, veç ku ta shoj Tani lokacionin, unë, ai më ka thonë, nuk ki nevojë ti me ditë. Kur gjo, veç Kur gjo, ki me murë përgjegjësi ti, po, kinë se e kum bo në vrasin, veç ki me marrë përgjegjësi ti, mbillë tojzat, kinse e kom bo unë vrasën, kinse kush e ka bo vrasën ti? Që e kum bo unë vrasën. Edhe kështu e kum dhonë deklaratën edhe në polici që shë na morë vesh me Naim. Ju në këtë çështje jeni të akuzuar edhe dy persona tjerë. Naim Murseli dhe Kushtrim Kukalla. A i njeh këta dy persona? Po, dy të një. Kushtrim Kukallën e njoh pak ma shumë, se është ka nejt ma shumë në katon tonin aty në fshat, kurse Naim Murselin e kem njoh, po jo fort s'kom pas kontakte me ta. Se ai gjithmonë kur ardh në pushim, kon si njeri boss, big boss, me kemi kerret mira, ka pas një jetë shumë të mirë, edhe na si tonë të rritë kem pas qef privilegj thuj aty me nejt me Naimin. Sa herë je takuar afërsisht me Naim Murselin, para kësaj ngjarje se është? 7-8 herë jena taku veç për marrëveshje qështu. Marrëveshje kur pi referoni, a mundesh më na sqaru për cilën marrëveshje? Kësaj ke gjithmonë veç me marr përsipër çka të bëhet, diçka është e rëndë, po nuk lën më shumë se 2 vjet në burg. Ti e din çfarë pushteti i kem na, nuk lën, nuk e di unë a u kon personi në fjalë ndjenia s'u kon. Fjala është për Behgjet Çfarë Pacollin. pushteti? Edhe nuk e di kush u kon personi cili ka pas kë me kry rastin e unë e me marr përgjegjësi. Naimi. Naimi me kanë ka kry, nuk e di unë. Kurse, të nesrit me mëngjes, e ku morë vesh, se në atë rast i shkon gruaja vet viktima, edhe mo as kom ditë çka me bo, as ty, ka sa m'vje keq se tash e para ditë, e keq për këtë rast që ka ndodhë, se si më konë deni hiq, sa është se kjo gjithmonë u referoj, kjo është jashtin, ja boshnjake, jashtin, ja boshnjake. Personin fjalë. As nuk ka përmend gjinin, as kur gjo. Gjithmonë ka thonë është jashkin ja boshnjake. I ndrejke fjalë. Po mu ka thonë të veç kemi marrë përgjegjësinë tonë dhe 2 vjet kemi hek, më ka thonë vetë, ma shumë se 2 vjet kemi hek, tani kemi vazhdu punën. Para ditës kritike, kur jeni taku hera fundit, a jeni taku Ja, herën e fundit nuk jena taku para ditës kritik, po një ditë, 2 ditë para ditës kritike jena taku me Naimin, ka thirrë në telefon, ta dojna mu taku edhe unë e kerr tam nuk kom pas atë ditë, se e kam kerrin, po të regjistrum nuk e kom pas. Edhe më tha, a më është më ardhë deri te Krysh Klinës, ne i thojmë te Benita, te pumpa Benita, i kom thonë të këshyre se me kerr tam nuk guxoj me ardhë, atëherë jam shku. Nuk mundë me ardhë. Po, jam shku te shito aty te lokali, kur rrim na, rinia që më janë aty, jam shku e kom pa, e taku Kushtrimin, edhe i Ku e thash ke taku Kushtrimin? Te lokali. Në kafe? Po, te kafe, në Cërmjen, te Flori, te Beka në i thoj. Edhe i thash, a ka mundësi qështu qështu më thirri, tha le herë mos shkojmë, thash, po ai një u nisa, shkojmë edhe na, tha, okej, tha se të çoj unë, tha po më çon, tha tani dikur, më tha po. Pasi ai Atë ditë tani u takum na qështu, edhe tha, ky mos fol me kërkon, na i ka dhënë një 300-400 euro, nuk e di Veç sakt. pak. A di kemi taku me Naimin. Kush tha mos fol me kërkon? Naimi. Naimi më tha mos fol me kërkon. Kujt ja ka dhënë? Mu mi ka dhënë dorë. Po? Në dorë, jo, po në tavolinë, tani ju po marr. Ashtu i ka dhënë edhe Kushtrimit, i ka thonë diçka për gru të vet. se e kisha ka pas grun të të vetit, edhe më tha tani mos fol hiç tha, masi u largu pak Kushtrimi, tha mos fol hiç tha me kërkon, tha se unë po shkoj deri në Tiranë, kom me kry një punë e nashta vjen edhe personi në fjalë me neve, preferohen personi në fjalë u kon gjithmonë viktima, pa emrin s'ma ka thonë kurrë. Aty jena çu edhe na kena vazhdu rrugën tonë, na shku kena pi, kena ditë se na i dha qëto para, tha delni kështu, edhe qështu mos dekna një ditën kritike s'ka thirr. Qato takime, a kanë qenë me iniciativën e juaj që jeni taku, apo kanë qenë me iniciativën e Naimit? Gjithmonë u kon iniciativa e Naimit. Unë asnjëherë nuk kom pas dëshirë as kurrë s'kom pas s'kom mujt me thirr bile ton se ky gjithë u kon i nxonët. Asnjëherë nuk e kom thirr unë në telefon. Gjithmonë u kon iniciativa e Naimit. Granit, ti kur e përmende ma herët marrëveshjen, Po. tha se më ka ofru Naimi pare veturë. A mundesh konkret me na spjegu çka ka ofru Naimi? A ka ofru me punu për ta? Po. A ka ofru çka saktësisht shpjegoja gjykatës. Naimi më ka thonë mu, ki me masi delsh, masi këtij rasti, sa është i rëndë, thojke. Naimi më ka thonë që Masi del prej këtij rasti. Pasi të del prej këtij. Pa u bo dy vjet burg. Rasti, pa u bo dy vjet burg. Edhe gjatë se të jesh ti në burg, familja jote ka me, unë kam me ta kqyr. Dhe gjatë kohës sa ti ke me qenë në burg, familjen tonde kam me ta kqyr unë. Po. Më ka ofru punën tani, më ka thonë 1300 euro ki rrogë, ki me konë gjithmonë afër meje. Më ka ofru punë me me 1300 euro rrogë, më ka thonë ki me konë gjithmonë afër meje dhe afër Behgjet Pacollit, tash të po do të më përmend. Po, po, gjithçka, po, çka... Ti e din që se këtu nuk, nuk t'rrej për këto sene, veç ti merr përgjegjësi. Edhe unë i kom besu pak a shumë, jo pak a shumë, po krejt i kom besu se kë sipas foto, se mi kallzoj këtë që shukon. Jo me Rita Orën, jo me po. krejt. Jo unë, po krejt, të garantoj se krejt mahalla, katuni jonë, me Naimin që në rinin, pe me moshës vet, e të poshtë, edhe ma të mëdhaj. E tjera, e të je. E ka, nuk u konë pyetje të 30.000 euro që i kom dhonë deklaratën polici, ky mi ka thonë veç qështu me forcë, se nuk u konë pyetje 30.000 euro që hiq, se ka dhonë një deklaratë këtë 30.000 euro. Kjo u konë veç shuma për me folë, kishë me hajtë me mlu. Sa i përket deklaratës sime në polici që e përmenda shumën 30.000 euro, çka? Se mi pa, e pa të mbo marrëveshjen me Naimin, kur të shkojmë policin, nëse më bo diçka, ti thuj 30.000, mos përmenden shumë të mëdha të parave. Se kom thonë, veç unë e ka thonë edhe vetë, pa kanë pas mi dhonë 250.000. Po, jo, jo me një herë, mos e gradualisht, ka ka dale. Por gradualisht. Por veç punës. Këto më kanë thonë i ki dhurat, unë për referena më kanë thonë se kjo gjithmonë unë s'kemi fjalë Behgjetit folke. Lese s'ka këshyrë mu, po kjo as vetën s'ka mundet me këshyrë tash, më ka morë në qafë edhe mu. As familjen tem kjo as hiq, tash fëmija, gruaja, kush mi këshyrë ata? Po. Se kë gjithmonë thojke, unë kom me t'i këshyrë, po kjo as një herë nuk kanë thirrë kon familjes teme, ja afru një ndihmë, as një herë. Edhe kur kom morë vesh të nesërit, në ora 8 e gjysë 9 atëherë, se o është vra vetë gruja tina, s'kum, s'kum ditë mua as çka me vepru, as ko gjo hiq. Kom pas edhe ma shumë tut tani se për më ndodh diçka familjes. Edhe për atë arsye jam bazu deri që tash, qysh pa ka thonë kë fjale. E tash pe vrej, se në këtë punë s'ka të bëj Behgjet Pacolli hiq, po vetë kë, me iniciativën e tina që ka bo nuk e di. Ka ki shku ti masanej edhe a ki pas komunikim ma me Naimin? Po. Me, po Naim. Po, kom pas. Unë veç, kur tha qu se u shkum, thash menova për se dhe krejva, dhe më s'kam nevojë. se shkum, qu se, po, U qum. U qum, po. U ngretëm, qysh. Po, në rregull është. A je qu ti? Ja, Naimi u qu, e vish ku jem dalur ne, kum pa kerrin e Naimit se u shku të poshtë. A u kon tani kerri i tij, a s'u kon nuk e di. U qu, unë e kom pa Naimin, që me kerr u nis të poshtë. Kerri i tij, a u kon sigurt, nuk e di, po them. Nuk e di sigurt a u kon kerri i tij. Po, veç unë tani u nisa për me shku për Gjakovë, po them drejtën. Okej. Unë u nisa me shku për Gjakovë. S'kum bo as 10 minuta në shqi. Nuk kom bo as 10 minuta rrugë. Më ka thirrë herë në telefon. Në WhatsApp prap. Po, jo kështu me pare herë ka thirrë. Më ka thirrë në telefon me thirrje të rregullt. Po. Çka ka thonë? Ku je, ku je? Që ka? Ku je, ku je? Po edhe ka nalë. Edhe ka nalë. Tani më ka shkru. Unë i shkrova thash, jam të shku për shtëpi, tha jo, atë më thonë me ardhë të veni, thash nuk di me ardhë të veni. Tha unë po të pres të Po. pumpa. Po, tej, çka u bo? Unë i thash, të shku për shtëpi. Unë i thash, i ke shkru ti SMS a e ke thirrë? Ja, kum shkru SMS. Unë i kam shkru SMS. A kom thirrë, a kom shkru, nuk kujtohet. Apo e kom thirrë, nuk e di sakt. Tani ky më ka thirrë edhe herë. E di sakt. Prap me thirrje të rregullt. Po, me thirrje të rregullt. Po, vetë ka thonë, çka ka thonë? Me shku te vendi i ngjarjes. Më ka thonë me shku te vendi i ngjarjes. I kom thonë, nuk di. Unë i kom thonë, nuk di. Ku je ti? E kam pyet se ku je ti, çka ka thonë ai? Ky ka thonë, jam te pompa, te cila pompë nuk ma ka. Te pompa. Po te nuk më ka tregu te cila pompë? Jo, veç ma ka çu lokacionin mu te vendi i ngjarjes. Veç ma ka çu lokacionin te me shku te vendi i ngjarjes. Edhe herë tu ecë rrugës Nova se ish pa kon një aksident Fushë Kosovë te semaforët, unë aty u vonova bukur shumë se u blloku rruga. Edhe tani unë vazhdova përmes lokacionit me shku te vendi i ngjarjes. Edhe jam shku qysh më ka thonë ai kom nejt. Para se me shku, falëm, para se me shku, ky veç kish pa mrri te shitorja. Para se me shku te vendi i ngjarjes. Ky ka mrri te një shitore u kon përskajt. Ky kerrin tem që kom shku te poshtë, po. Dy tre minuta, sakt nuk e di, veç u ardhë Naimi, edhe e kom pa se e ka nalë kerrin e vet, edhe e kom ni krizme edhe ardhë më ka thonë, shpejt shpejt ik pi ktuhit, ma ka dhonë armën, shpejt shpejt ik pi ktuhit edhe mos fol me kërkon. Çka të ka thonë? Jo jo, kom ni krizmen, po. Mas pari kom ni krizmen, po. Edhe më ka thonë shpejt shpejt, ma ka gjujt armën dhe ka thonë shpejt shpejt ik pi ktuhit. Avokate, po ndëgjo, mos interferoni. Vetëm pak se nuk po ka logjikë fjalia ta formulojmë si duhet. Po, ishte për ka shku tek një shitore aty për skajt, që ishte për skajt. Ishte ndal aty. Mu më ka pas që jem shku te poshtë. Ky e ka pa kerrin tem që kom shku te poshtë. Po. Po dhe unë jam nal ku më ka thonë ky. Me prit, çka je ndalë? Dhe unë jam ndalë me prit ku më ka thonë ky. Po, edhe kom jam ndalë pi kerrit edhe kom prit. Ky si e ka pa kerrin tem. Po. U nal këtu nja 10 15 metra, 20 nuk e di veç qështu. Po. U nal, edhe kom pa vu shpejt e ka kom ni krizmën e armës. Edhe më ka ardhë vrap qështu edhe ka edhe më ka thonë ik ik shpejt. Në cilin moment e ndëgjove krizmën për këto krejt ishte kjo. Si u nal kerri. Kur je nal ti? Jo, masi jam nal unë, unë jam kon i nal, ka ardhë Naimi, u nal, u dal, u dhez dy herë drita, u nal apet, edhe më ka vish krizmën e këmi. Okej. Pastaj çka ke bo? Por unë e kam dëgju krizmën, po? E ti çka bone mandej? Vallahi kurgjo veç hypa vrap në kerr edhe ika për shpi. Unë hypa vrap në kerr dhe ika për në shtëpi.